a Ymir. Puc. George. Lami më i mirë është se Jack Daly është ndalë. Jemi t'i bëha dhe disa kontrole dhe më besoj që shumë shpejt babi do t'jetë në shpi. A më i më shku me po? Ves. Shku në shpi dhe pusha. Hajde mas dite, dhe atëherë dhe babi zgjohet edhe kime e po. Mirë?